Bismillahi wa salatu wa salamu ala rasulillahi wa ba'd. Dashur vëllezër, gjendemi në kodrën Hira, shpella Hira ose Jebelun Nur, kodra e dritës. Është emërtuar kodra e dritës për shkak se këtu pejgamberi sallallahu alaihi wasallam i ka ardhur shpallja. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e kishte zakon që çdo vjet para se të bëhet pejgamber, shkonte ka një muaj edhe rrinte atje në kodër. Vetëm në kodër, meditonte rreth krijimit të qiejve dhe tokës, sepse pejgamberi sallallahu alaihi wasallam kur nuk i ka adhuruar idhujt. Asnjëherë. Edhe kur si kishte ardhur ala si ishte bëu pejgamber. Meditonte rreth padrejtësisë që e bëshin mushrikët në Mekë, rreth zullumeve që i bënin ato. E një ditë prej ditëve e ballafaqoi Xhibrilin alayhis salam. Kur i mushi pejgamberi sallallahu alaihi wasallam 40 vjet, unë gjit te kjo kodër atje nal, edhe i erdh Xhibrili alayhis salam me shpallje. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam u friksu shumë. Kur i erdh Xhibrili alayhis salam, edhe e shtrëngoi fort për gjoksin. I tha, lexo o Muhammed. Tha, nuk di të lexoj. Si të lexoj kur nuk di, as shkruaj as lexoj. Për s'dyti prapë shtrëngoi ala më fort. Lexo o Muhammed sallallahu alaihi wasallam. Tha, nuk di të lexoj. Për streti e shtrëngoi aq fort pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, saqë tha, mendova se do më dale shpirti, do të rrojet. Thash, nuk di të lexoj. Pejgamberi ja përsërit, ma ana bi qari. Tha, unë s'di të lexoj. Atëherë tha, o Muhammed, lexo në emrin e Zotit tonë i cili të krijoi. Iqra bismi rabbika alladhi khalaq. Khalaqal insana min 'alaq. E krijoi thot njeriu nga gjaku, nga një cop gjaku i ngjizur. Iqra wa rabbuka al-akram. Lexo sepse Zoti jot është më bujari. Iqra wa rabbuka al-akram alladhi 'allama bil qalam. Është ai i cili ja mësoi njeriu se si të shkruan, ja mësoi njeriu pendën. 'Allama al-insana ma lam ya'lam. Ja mësoi njeriu atë që nuk e dinte. Këto 5 ajete i zbritën pejgamberit sallallahu alaihi wasallam atje në kodër. Pejgamberi u friksu shumë. Edhe zbriti prej kodrës, shkoi te bashortja e vet Hadixha radhiyallahu ta'ala anha dhe i tha, mbulom. Tha, sot tha, jam friksu shumë. Më ka ndodhur kështu. Ja tregon ngjarjen, si ka ardhur Xhibrili, tha. I tha Hadixha, sepse i tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, kam frikë që ndoshta mos jem sprovuar me diçka, mos më kap dëni magji ose dëni send, më ka godit dëni gjë, e keqe. Tha Hadixha radhiyallahu ta'ala anha, kalla la yukhzika Allahu abada. Tha, o Muhammed, ty Allahu asnjëherë nuk të humb. Për shkak se ti i mban thot lidhjet farifisnore. E para, innaka la tasilu rahim. E flet të çdo herë të vërtet. E nderon musafirin. I del në krah të dobtit, miskinit, ai që s'ka mundësi. Ti thot i pret të gjithëve ju ndihmon, kush ka ndonjë padrejtësi shkon e ja largon padrejtësinë, ja kryen nevojën që e ka, tha aty Allahu azza wa jall nuk të humb tha asnjëherë. Prandaj vëllezër, kush i ka këto cilësi, Allah i se humb, bi besimtarë. Çdo herë do jetë fitimtar. Thot do shkojmë thot te djalja Axhës tim, Waraqat ibn Nawfal. Ai ka qenë i cili ka qenë krishter. Në xhahilet e ka pranuar krishterizmin, nuk i ka adhuruar idhujt. Po e ka adhuruar Allahin. Kur shkojnë te ai, ja shpjegon punën e ëndrrës, i thot Hadixha radhiyallahu, kështu thot ka pa Muhamedi, thot nëse është kjo e vërtet, thot ti e ke para thot Xhibrilin alayhis salam. Ka ardhur vakti që të jesh pejgamber. Thot nëse jam i gjallë thot, deri atëherë thot kom për të besu, për shkak se populli jot thot ka për të nxjerr prej Mekkës. I thot Waraqat ibn Nawfal. Pse? Sa ai kishte lexuar Teuratin. Edhe e dinte çfarë gjatë ndodhe me pejgamberin sallallahu alaihi wasallam. Tha, nëse jam gjallë tha, do të ndihmoj. Mirë po deshti Allahu që për një kohë të shkurtër ai të ndron jetë dhe ishte një prej të parëve musliman që e pranoi Islamin. Atëherë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam domethënë ju qetësu zemra pasi i tregoi ky se ai është Xhibrili alayhis salam dhe është meleku më i dalluar i Allahut azza wa jalla, ai i cili u ka zbrit të gjithë pejgamberëve të Allahut shpalljen.